Përshëndetje, vajza ka patur një kontakt me nënën në Instagram edhe një video kamerë, po jo se vajza është gjendur apo është kthyer në shtëpi, në ndodhet akoma në zyrat e policisë për ta kthyer vajzën në shtëpi. Për këtë arsye po ju telefonoj, po ju dëlë mesazh dhe unë se kemi qenë gjithë natën zjuar me nënën. Se di për zotin, po tjetë në Korçë njërzit e gjejnë, e kupton? Por dyshohet që është me dikë të madh në mosh, për arsye sepse ajo i ka thënë nënës me heq denoncimin e mos bë virale gjë, por policia këtu nuk po bën asnjë gjë. Kjo është më e forta dhe më bomba e të gjithëve. Ju lutem, në qoftë se keni në një foto ose diçka të vajzës që ka kontaktuar dikush, ju lutem, ma nxjini direkt në foto se të lajmërohet policia. Gjithashtu na thon se është në Francë.